Brikën opinion me mua në studio është zoti Artur Zhej, portali 360 grad, pikat mbi, mirë se erdhët studio, zoti Zhej. Lajmi ditës sot, zoti Zhej, është tek publikimi nga mediat e huaj, më saktësisht edhe zëri i Amerikës, si një raporti si pas të cilit Rusia ka dhënë mbi 300 milion dolar për parti politike dhe kandidat në gjithë botën, e më konkretisht për Shqipërin për partin demokratike gjysëm milioni dolar. Fillimisht, ju si e komentoni këtë dajnë? Në tani e pash, mora njoftim, sepse sigurisht është një lajmë i cili nuk kjo më njëherë ja onë, kjo më njëherë goditje, por u trishtova kur pash që më njëherë, pas këti lajmi, shpërtheu një sulm nga disa eksponent Partisë Demokratike të drejtuar nga Seli Berisha, me Seli Berisha në krye, të cilët më njëherë drejtuan shigjet e tyre ndaj Lulëzim Bashës, pra, se thuash, mbi Lulëzim Bashën u shtua dhe një krim tjetër që nuk e dinim, pra, Humsi, Serjaj, ky i shitur i Kerama, tani na doli dhe i shitur ke rusët. Unë nuk i besoj historive kur... Sa përgjithsi ka Basha, zotë Zhej? Ja, një sekund. Nuk i besoj historive kur ka një fajtor për të gjitha, pra që sepse në këto rase në Shqipë thuhet kokë turku, do të thotë ose italianët ka një shpreh kapri espiatorio, do të thonë që duhet një person ose gjendet një person që ti marri të gjitha mëkatet për sipër dhe pastaj pjesa tjetër deri larg dhe e pastër. Në ky mekanizëm është i trishtueshëm për të ardhmen e kompaktësisë opozitës, pastaj drejtësia le të bëjë punën e vet. Është po. A ka bërgjësi vetë zoti Basha, kryetari i Partisë Demokratike, në atë kohë bëhet fjalë për vitin 2017, në kohën që drejtoi Partia Demokratike. Tani kjo çështje u hap një herë, dy herë, u kalua edhe në procese, pra u kalua edhe në mos gabojnë prokurori. Dhe në atë periudhë gjithë djatha ishte kompakte që kjo që s'ka ndodhur, që ishte një shpifje. Tani del që këtë e paska pastruar drejtësia komanduar nga Rama për të mbajtur lulin artificialisht të pastërt në mënyrë që pastaj ky të ngurtë të thikën pas shpine Partisë Demokratike. Prapë është një fabull me teori konspirative. Mendoj që lajmi është i rëndë, mendoj që pa diskutim është detyrë e Lulëzim Bashës dhe strukturave të Partisë Demokratike të asaj kohë dhe të kësaj kohë, që të zbardhin të vërtetën, por jo të zbardhin akuza, në mënyrë që të largojnë këtë patate në zetë nga vete, sikur s'kan qenë aty, sikur kanë qenë thjesht vizitor ose mysafir në Partinë Demokratike dhe jo aktor të rangjeve të larta të Partisë Demokratike. Për këtë mendoj që nga Sali Berisha dhe e më poshtë, sepse ai e jep tonën, kanë në mënyrë të përpjestrueshme përgjegjësi për dy qëndrime. Qëndrimi i parë, mbrojtja blok të ndaj këtyre akuzave që vinin për Lulëzim Bashën dhe për grupin e lobizve të tij në 2017 dhe për sulmin an blok i bëhet përsëri Lulëzim Bashën. Mendoj në këtë rast, si në këtë rast kur kemi dy përplasje kaq të ashpra, e vërteta qëndron në mes. Mesin e përcakton, mendoj unë, një investigimi pavarur i SPAKU. Me mund të bëjë SPAKU këtë, mund të arri këtë, së të gjejë? Tani, neve SPAKU dhe SPAKU shkete kemi bërë si kur do në shpëtër Shqiprin nga lemeria e gënjeshtrave, maskaradhëqeve, korupcioneve, të pavërtetave të cilat shqitën si të vërtetat në të përdiqme në shqiptarve. SPAKU e ka marrë këtë gjëpërësipër në gjukata që nuk funksionojnë, në një sistem drejtësie cili është qarta fillosur për shkak të reformës, vetëm SPAKU është një entitet juridik të cilit i varen shumë të tyra, nuk e dija do kemi shumë përgjigje nga SPAKU. E kuptoj. Por gjithsesi, 2017, a përkon edhe si kohë kur aso kohë e vërtet u kërkua një hetim pikërisht për këtë çështje dhe që vetë, si shtatë dhe zoti Basha, i kërkoj drejtësisë në mënyrë që të hetoj lidhur me këtë, më pas drejtësia i hodhi poshtë akuzat. A e bën kjo pak më të qëndësishme të gjithën këtë? Tani ka një gjë. Në qoftë se ne nuk kemi nga ata lidera politikë kaq naivë që të prekin legët vetë me dorë, një e parë. Gjithmonë ka një dorë të dytë apo të tretë. Është gjithmonë një dorë e tretë, e cila është një dorë me vështirë për të vërtetuar lidhjet me dorën e dytë dhe me dorën e parë. Pra,
e them këtë në mënyrë më popullore. Pra, këta nuk i prekin lekët me dorë, dikush tjetër, pasaj dikush tjetër, merret me menaxhimin e tyre. Gjithsesi, para është një proces shumë i vështirë investigimi dhe shumë i vështirë dhe është çase politike që ti të deklarosh më një herë dhe të thuash që po, Lulzim Basha i mori këto lekët se i duheshin për të bërë lobim në Amerikë, për të bërë foto me Trump. Kjo më duket se ka qenë pak a shumë një nga strukturimet. Ose i duheshin për fushatën elektorale të Partisë Demokratike. Në platformën e Partisë Demokratike, të paktën në atët politikës jashme, unë mendoj që kanë qenë gjithmonë një politike jashme e Partisë Demokratike konsekuente si aleancë ndaj NATO-s, konsekuente që Shqipëria është në perëndim, konsekuente që marrëdhëniet me Moskën kalojnë nga Washington dhe jo nga Tirana. Pra, ne nuk kemi, ose nga Bruxelles, ne nuk kemi një marrëdhënie të pavarura me Moskën, ne kemi marrëdhënie të cilat janë të përbashkëta nga Bashkimi Evropian apo nga Aleanca Atlantike. Në këtë rast mund të themi që marrëdhënia me Moskën kalon nga Bruxelles, nuk kalon nga Tirana. Kështu çfarë do bënte, po themi Partia Demokratike në 2017. Mund të sillet destabilizimin e vendit dhe kjo mund të interesonte Rusëve. Dhe kjo ka qenë një nga teoritë, një nga hipotezat, të cilat janë një hap larg të rrugës konspirative, por ja vjen Baraçian të rikthehem. Ka qenë një tendencë që pas e doli qadra, u krua një tension shumë i madhi i Shqipërisë. Po mendoj që nuk mund paraqyjmë ne çdo tendencë opozitare si një tendencë për destabilizim i financuar nga potenca apo nga fuqi të treta. Ju thoni se këtë çështje e zgjidh dhe duhet ta zgjidh SPAK-u. Nga ana tjetër, Floriana Garo, zëdhënëse e PD-s, doli pak më parë nga seria e Partisë Demokratike dhe kërkon rihapje të çështjes. Pra, në një farë mënyrë, bini dakord me këtë zgjidhje? Jo, unë mendoj që kur në çështje nuk kemi të bëjmë me gjuhëti shtrigash, pra dhe tendencioze, mendoj që çdo rihapje, pra çdo vënie pikave mbi, është në të mirë të atij që është i pafajshëm. Pra në qoftë se Lulzim Basha është i pafajshëm, në qoftë se miqtë dhe shokët e tij që kanë menaxhuar fushatën elektorale apo PR-in e Partisë Demokratike në 2017 janë dorjasht nga kjo aferë apo nga kjo akuzë, atyre u bëhet mirë, madje kjo do ishte një rast i mirë për Lulzim Bashën për të kthyer në politikë, në qoftë se është i pafajshëm që nga i akuzuar të bëhet akuzues. Pra, në një strategji elektorale, i akuzuar i Basha mund të bëhet akuzuesi Basha, dhe sepse kjo është politike vjetër. Kjo është politike vjetër që tani të gjitha të këqija, të gjitha pjesëlindjet pas e bëri një i vetëm, dhe ish bashkëpunëtorët e tij akuzojnë atë si... Ne kemi parë këto gjëra për shembull në kohën e komunizmit, të është shumë të janë mundësi shumë komuniste. Ne kemi jetuar unë të paktën si vajzare, kemi jetuar momente kur njerëzit më të famshëm të Shqipërisë, për ministrin e mbrojtjes, Peçi Balluku, apo shefi shtabit përgjithshëm, Trushti Shqiptar, Peti Dume, apo më pas edhe ish kryeministri Mehmet Çelë, në moment caktuar nga herojt e luftës, nga herojt e ndërtimit socializmit, u bën agent, poliagent të armikut të cilët kishin qëllim të azhësonin liderin suprem e Evropës. Mua kjo gjithë më bindë. Historia ka treguar që këta kanë qenë pjesë e një teorie konspirative të ngritur për të gënjur popullin. Tani jemi në një skem shumë ngjashme. Lulzim Basha në krye të agjenturës ruse në Tiranë. Kush do ta besoj? Le ta besoj, po mendoj që është e pabesueshme. Gjithsesi do t'i zhej, a ka ndikuar disi kjo çështje për vendimin që mori Basha për Berishën për ta përjashtuar nga grupi parlamentar? Si kjo është ti përçon ujë në mullirin e analizës time, unë mendoj që Berishës të pak nëse ma deklaratave ti, të Zërës Garo dhe të eksponentve tjerë, dhe gjohë dhe Gens Polon, dhe gjohë dhe Spahon, ju hapën sytë tani. Nuk e kishën sytë të hapër atëre, ishën në sytë të mbëllu, sepse besonin këtë Lulzim Basha. Pra, në që se hapën sytë tani, mendoj që dhe kjo goditje, në që se shën goditje për Bashën, vjen nga të tjera sektora, apo nga të tjera vënda, apo nga të tjerë kancelleri, mendoj që Basha nuk mund të dinte që Berisha apo të tjerët do t'i bëni namin për këtë gjë dhe e nxori nga grupi parlamentar në 2000, do në para një viti, për këtë arsye. Mendoj që është një frikë, ekziston frika Basha,
Ndryshe ka qësh perceptimi i një pjesë të madhe të opinionizve dhe të analizve, që mendoj që ka një analizë të deformuar, mendoj që Basha sot nuk vlen as 1% ose shumë pak përqindje në elektoratin shqiptar. Fakti që po e sulmojnë kaq egër, do thotë që ka një frikë subjektive ose objektive nga rikthimi i tij politik. Edhe një pyetje të fundit lidhur me këtë çështje. Duke qenë se jemi te kjo situatë që flasim dhe duke patur parasysh situatën që ka kaluar e po kalon Partia Demokratike, sa e dëmton kjo çështje vet Partinë Demokratike dhe nëse ka ndonjë favorizim për pjesën e Berishës? Ky është një lajm i mirë për Ramën, nuk është një lajm i mirë për Partinë Demokratike. Mendoj që dobësimi i Vazhdimisë Demokratike, i dobësimit të Partisë Demokratike vazhdon. Dhe kjo është dhimbshme. Unë kur pas sot se si duhet sikur Basha duke bërë një hap mbrapa me anë dorëqjes, do të kishte dhënë shumë hapësirë protagonizmi kolegëve të tij të Partisë Demokratike, apo ish kundërshtarëve dhe kundërshtarëve të tij aty. Menjëherë sa u pa një gjë e cila mund të prekte, u pa në horizont një sinjal që mund të prekte figurën e Bashës, menjëherë u turën amplifikatorët për ta arritur atë. Nuk më duket se është fair play. Dhe thashë njëherë, nëse kjo është një lajm i mirë për Bashën, po është edhe një lajm i mirë për Ramën. Për Ramën është lajm i mirë sepse vazhdon thellimi i përçarjes së Partisë Demokratike, është një lajm i mirë për Bashën, që i cili nëse është realist i pafajshëm, e merr të kaos, e bën kaosën e tij të re politike, e dhe këtë fullisir që i hedhë mikurisë shokët e tij, ose ish miqtë e tij apo të partisë, u akthen mbrapsh dhe i thot shqiptarëve që politika e re që duhet filloj nuk është politika e sharjes apo e shpifeve, po është një politik më afër mundësisht të së vërtetës. Ne dim që një politik e vërteta thuhet në fund ose thuhet asnjëherë, por ama një lloj politike vincente, fituese, është ajo që është më afër të vërtetës. Pra, kur një politikan ka kurajën dhe guximin njerëzor dhe jo vetëm politik, për të thënë sa më shumë të vërteta në analizat e tija, në komplikimin e tij publik, kjo do thotë që është afër fitore, sepse ai është shumë koherent në veten e tij. Basha mund të jetë, thashë edhe një herë, nga një akuzuar, akuzues i madh i atyre që duan shkatërimin e tij përfundimtar. Pra nuk, ju nuk është se nuk parashikoni një rikthim të zotit Basha nëse e fiton si kaos. Duke thënë që kjo është Ale, unë nuk dua të përsërisë atë që thas Pau apo Paulo apo Zotë Berisha. Në qovë se Basha është fajtor, normalisht në bitë bjen të gjitha ligjit e lustracionit dhe aji del nga politika, del nga parlamenti, në vënë ekspozohet nga drecis në mënyrë penale. Jo thjesht, por në qovë se del i pafajshëm, ma rezulton, dhe aji arin të vërtetoj pafajsin e vetë, atëri në një kohë ka vërtetuar fajsin e akuzatorve të cilët bëjnë një politik të llojit keq. Një politik gëlbazë, e cila tani më i ka nevëritur shqiptarët në përgjithësi. Qoftë majtas, qoftë djatha, se nuk po flas, po marrim të rast me që pyetet për të rast. I referohemi pak pas ditës djeshme, zoti Zhej, ku Partia e Lirisë organizoi një protest, të parën protest nga ana vjeshtës, ku ka lajmëruar të tjera, por që nisi tek inceneratori i Tiranës, ku vetë zoti Meta e quajti sken krimi. Ju si e pat këtë protest të zhvilluar dje? A ishte kjo protest në pritshmërit tuaja ashtu siç e pat? Shqiptarët janë mësuar që ta gjykojnë cilësinë e protestës nga masiviteti. Numrat në këtë protest nuk ishin. Pra që të jemi prapë sa më afër të vërtetës mundshme. Numra nuk ishte, por ama skena e krimit, të cilën ata kanë akuzuar se është i krim dhe kanë dokumentacion e tyre ishte. Pra mua më pëlqen shumë si tipologji dhe është shumë e pëlqyeshme me dhejon, që aty ku konsumohet një keqe, apo mendohet se është konsumuar një keqe, pra atë të cilë meta e quajtë skenë krimi, aty le të zhvillohet pa tjetër një protest. Është e mira që herë tjetër, ose në lojt e protestave tjera, do të jenë edhe njëzit, do këtë më shumë njëz lokal, pra banor lokal të cilë të kanë pësuar të keqen në geografikisht, në geografinë edhe në lokalitetin e tyre, se sa po themi personazhe politike, mbështetës politike që vinë nga Tirana, apo vinë nga qendra e partisë së listë. Gjithsesi, mendoj që kishte kualitet në ide dhe në denoncime, pa diskutim, kishte mangësi
në masivitet. Po këtë masivitetit çfarë tregon? Masiviteti i munguar. Nuk tregon indiferencë, tregon negligencë. Ka dy shkolla arsyetimi për këtë. Një shkolla arsyetimi thotë që Meta nuk mbledh dot më shumë njerëz, që Partia e Lirisë është një eksperiment politik mbas LSI-s, e cila nuk është kolauduar, pra akoma nuk fton, ftesa e tij nuk ka përgjigje njerëzve. Dhe pra, se thua, e konsiderojnë dhe një dështim. Pra, e miqtë e Metës, ku të shtatë e Metës, ka thonë, ja, e patë, se që dhe i bëjë Meta Ramës, dërko që nga ana tjetër, ata të cilët mendojnë se triumfi deve dhe fillimi është ajo që ka shumë rëndësi, unë mendoj që shumë pika mbi i, përse e përket shifrave, përse e përket edhe fakt, prezentimin që publiku duhet të ketë me atë që shitet për incinerator dhe incinerator nuk është. Pra, njerëzit patën mundësi të shikonin se aty flitet për incinerator nuk ka, ka thjesht një landfill që shitet për incinerator. Në këtë sens, mendoj që ja vriti shumë ajo mënyrë protesti. E kuptoj. Vetë kryetari i Partisë Lirisë Zoti Meta foli për blerje të zgjedhjeve, po blihen zgjedhjet, u shpreh ai gjatë fjalës tij. Çfarë tregon kjo dhe në çfarë linje do të ecet Zoti Zhej kur bëhet fjalë për zgjedhje që nuk do të vonojnë për të ardhur? Tani kjo kemi shumë vite, të paktën mbas 97-s, mbas 98-s, që flihet për shitje, blerje deputetës, pastaj mbas deputetëve edhe zgjedhjeve. Pra, është një fenomen më global. Tani, këto akuza do vjojnë të jenë. Për çfarë ndodh një gjë kontradiktore? Nuk do të njohim këto zgjedhje janë të blerë, janë të shitur, pastaj institucionet që dalin nga këto zgjedhje marrin pushtetin dhe ata që vjedhin, po themi zgjedhje si mbas akuzave, janë në pushtet. Ata të cilët ju vollën zgjedhjet ngjelen në opozitë. Dhe kjo punë vazhdon. Nuk mendoj që mund vazhdoj kështu me akuza, duhen prova, dhe duhet të aktivizohen gjukata dhe duhet një pushtet tjetër, arbitrajë midis realitetit të vjedhjes dhe realitetit të pësuar nga vjedhjet. Kjo gjë është një deja vu, e kemi parë, mirë bëhet që kemi denoncime, por a janë këto të mjaftueshme, ndrojnë këto rrotën e historisë? Jo. Po, Meta u shpreh se me paratë e incineratorëve duhet të blihen, mendohet të blihen zgjedhje nga ana e Ramës, po tentohet të bëhet kjo. Kërkoi që të shporret Edi Rama. Vetë gjuhën radikale që Zoti Meta përdori, ju si e shihni? Po pra, kur tha që kur dëgjoi që po thonin Rama ik, tha jo, kjo është e tekaluar, Rama ik është e tekaluar, Rama shporu. Tani, që këto quhen ngjyresa në gjuhën politike, pra ngjyra, një ngjyrë më e fortë, Meta shquhet për ngjyra të forta, vetëm se në politikë ka një gjë, ka një rregull të hartë. Pas fjalëve duhet të vinë vepra. Pra, nëse thuhet që do ta shporrin, duhet ta shporrin. Ne do ta hapim edhe instrumentat e mjetit se si e shporrin. E di pse? Sepse vjen ai fenomen që quhet inflacion i fjalës, pra ti gjithmonë më tepër rrit peshë dhe agresivitet në fjalëve dhe kur ato nuk shoqërohen nga vepra të përputhshme apo të përpjestueshme, ngjelen vetëm fjalë. Kjo për shumë në e pam njerë kur u tha që do t'i pritën duart pak kirurgji, pak shumë anestezi aty që do vjedhin zgjedhje dhe prap u denoncuan për vjedhje të zgjedhura, por duart aty që i vodhën ngelen të pa prera. Tani është e mira që unë në teorinë time ose në analizën time do doja një fjalor më të qetë, por një veprim më të ndezur. Jo një fjalor të ndezur dhe një veprim më të qetë. Duhet e kundër për. Kalojmë pak tek ndërtimet pa leje. Por gjatë gjithë këtyre ditëve ne kemi ndjekur gjitha zhvillimet. Zoti Zhej, pikë së pari ju pyes, a tingëllon ky si një show i Edi Ramës, ky që po bëhet, më pas edhe opozitën e cila shpreh që do të legalizohen katet pa leje të kullave të oligarkëve në qendër të Tiranës? Kjo është një lojë as pak e lezetshme, përkundrazisht një lojë në kufit e kriminales, për asyë sepse kërpudha ato kullat nuk janë kërpudha të baqa e komshiut, po janë disa mostra në qendër të qytetit, për shumë ajë që quat me famë shasur i Tiranës. është një gjë shumë kaci që ti e shef, që është akoma si skelet, po ti e shef që ajo rritet për dit,
si çlirët bambuja me një shpejtësi maramëndse dhe gjithmonë kanë ecur para me shpresën që do legalizohen një moment, do paguhen ca zarfa të rëndësishme majtas djathtas, por askush nuk mund bëj alibin se nuk i pam. Ato janë të dukshme. Un uroj që të mos jetë un nuk do doja të legalizoheshin ose të paguheshin ca para. Un do doja që Rama të mbante fjalën, po të kishte këllçe, thoshte që këto do të shërzohen dhe do t'i kalojnë, po themi, do t'i kalojnë popullit ose këto gjëra. Kam frikë se mos është një mekanizëm për të vjelur para, për të vënë gjoba pastaj, për të krijuar një sistem gjobave, jo vetëm oligarkëve, por gjithë biznesin përgjithësi dhe me këtë gjobë vënje, herë me të drejtë dhe shumë herë pa të drejtë, të mund të krijoj një depozit financiare për të patur para për zgjedhjet e ardhshme, sepse ka një pasiguri, sondazhet tregojnë që ka një pakënaqësi ndaj kësaj qeverisje që kalon 50%. Nuk mund të them me saktësi sa është, por kufiri 50% që pra të se thush qeveria aktuale është në minorancë për sa i përket dëshërueshmërisë apo pëlqimit që kanë shqiptarët për mënyrën se si qeverisen. Në këtë pikpamje është një person i hapur ndaj bizneset dhe një alibi. Por, si që thashe edhe në një intervist tjetër pon në 24, mendoj që Rama është duke përpiluar një strategji të re. Unë e kam quatur Robin Hood strategji, për Rama si njeriu i papëlluar, ai njeriu drejtësivënës, i cili do t'u marrë të pasurve, do t'u shpëndajë të varfërve, duke bërë këtë skem, se thosh njeriu i popullit, do rikthehet nga njeriu oligark dhe i të pasur në njeriu në popull. Mirë ka si strategji, detyra e opozitës është që ta vërë këtë strategji, ta çmontoj dhe t'i thot popullit që ky nuk është njeriu i popullit, por është vazhdon të jetë njeriu i atyre që janë të pasur dhe të pushtetshëm. Pra është një luftë. Rama ka krijuar farmin në një luftë të tre në strategjinë politike. Pra është ka hyrë në fushat, kjo është fillimi i fushatës. Merita e Ramës është që ndryshe nga opozita e fillon fushatën përpara të gjithëve. Fakt Meta dhe Meta dje e filloi fushatën, pra sa më shpejt fillohet fushata, fushata nuk është thjesht 45 ditë, fushata është një frymëmarrje shumë e gjatë për të kulmuar në ditën e zgjedhjeve. Pra Rama është duke kolauduar këtë Robin Hood strategji për të dukur në sytë e popullit si njeriu i popullit. Por dhe nuk është se ka përgjigje ndaj akuzave, për shembull të ketë një konferencë me gazetarë ku të përgjigje të gjitha pyetjeve, por duket se janë komunikime që vinë vetëm përmes aktiviteteve ku flet dhe prononcohet zoti Rama. Tani këtu s'kam një kritikë unë për Ramën e di pse, sepse ka patur periudha që na ka lodhur kaq shumë me praninë e tij mediatike, do më thënë për ditë në ekran, për ditë në parlament, për ditë për konferenca shtypi, për ditë në për takime herë me bukë, herë pa bukë të mbledhjeve që së mbarojnë, dhe pasaj ka i zakon që ku fillon flet, dhe e kap një loj instikti prej mësusi dhe do të flasi pa funcisht, e ka pasur këtë sindrom Fidel Castro që fliste 7-8 fjalime, këtë pak të një ka një orëshe e më tepër, por për që se gjithë televizionet sikonizohen online ke ky, bëtë ti nuk ke do të hapsirë të shofësh vetëm këtë. Mendoj që është një gjë, këtë inflacionin e fjalës, që në herë ja kemi denoncuar, të paktën tani e ka bërë me kursim, më mirë kështu. Po të paktën për t'ju përgjigjur pyetjeve drejt për drejt, apo shumë gazetarë. Nuk mendoj që s'ka gënjeshtra ose të vërteta ose përgjigje për t'u. Nuk se i mungon, nuk mund të them që i hiku gjua. Këtë s'mund t'a them, sepse nuk po besojnë të gjimë shumë. Do shash pjesë e strategjisë. Dëgjon një ditë akuzat, pa diskutim, është një staf shumë i madhë, mund të themi edhe 100 njëra si i registrojnë gjitha akuzat, i hedhe në sondaj për të parë sa të besushme, sa të pabesushme, sa të themelta, sa të pathemelta janë, dhe pastaj përgatisin përgjigjet, i hedhe dhe përgjigjet sondaj, ka një makineri shumë sofistikuar të atë qeverisë, dhe pastaj Rama përzjedh tezat të cilat janë testuar më përpara në sondajnë për pak, dhe i hedhe. Këtë ka pas Silvio Berlusconi strategji, pandaj e njohë kaq mirë, dhe sepse ai e mori i pari nga Amerikanët, në Itali, dhe pse tani është bërë një formulë
e gjithë këtyre që kanë bën fushatat të pasura financiare, se të bësh kaj shumë sondaje, duhet të kesh shumë financime për fushat. Zoti Zhe, ju përmendët se ka nisur fushata për Ramën, e ka nisur shtu, po nga ana tjetër të gjithë nga pak e ka nisur fushatën elektorale të tyre. Madje duhet të kujtojmë këtu që edhe periudha e verës, opozita gjithpon në fushat në lëkuptimi se gjithpon dhe lëndëson. Po, po me çfarë kreditesh futen se cili në këtë fushat, Zoti Zhe, për të shkuar më pas drejt zgjedhjeve? Unë tani mendoj që nuk kemi qartësi nëse alianca midis Partisë Lirisë dhe Partisë Demokratike është 100% solide. Do të ishte, po themi, niveli përfaqësimit të Partisë Demokratike në tjene në protestën e medës ishte mesatar, nuk mund të themi që ishte niveli të lartë. Më përjashtua Berisha, nëse nuk mund të themi që ishte Berisha dhe, por gjithësi nuk një prani e vakët. Nuk mendoj që kjo është një tregus që mund të tregoj divergjenca ose jo kompaktësi midis PD-s dhe Partisë Lirisë, po kërkohet më shumë kompaktësi. Në fakt, ka edhe një lojë komunikative që këto parti përdorin, sepse Partia Lirisë është partia qendrës majtë. Dhe pra, prania e qendrës djathtë, që është Partia Demokratike, largon të majtët nga qendra. Është një kalkulim që bëjnë, dhe njëkohësisht dhe një pjesë e të djathës së djathtë, po themi të Partisë Demokratike, nuk do donin të ishin me i socialistët apo me socialistët e ndarë, si që janë ata që janë nëse shumëse në Partinë e Lirisë. Pra, në diversitetin e tyre, duhet të krijojnë koherencë. Por, kujdes, me 25 prill, ne pamë që ky diversiteti ndërmjet LSI-së atëhershme dhe Partisë Demokratike, soldi në mos koordinim të këtyre forcëve politike dhe mendoj që ky mos koordinim ka qenë shkaktari kryesor i humbjes zgjedhjeve të 25 prillit 2021. Se po të kishim një koordinim perfekt dhe një kompaktësi perfekte, sot Lulzim Basha do ishte kryeministre, Monika Kryemadhe zëvendës kryeministre etj. Pra do them që nuk mendoj se duhet studiuar nëse këto janë shenja taktike apo janë si thosh spirale të humoreve që shkojnë e vinë. Nga ana tjetër, mendoj që për hir të fitores së zgjedhjeve, qoftë Partia e Lirisë, qoftë Partia Demokratike, aq më tepër, duhet gjej gjuhën e përbashkët me grupin tjetër të Partisë Demokratike, që janë 27 deputetë dhe nuk janë pak, që kanë zgjedhur për kryetar grupi Ali Berin, sepse janë ata deputetë dhe janë ato forca të cilat mund të marrin më shumë vota centriste dhe të paangazhuara të Partisë Demokratike. Në Partinë Demokratike aktuale të tetuar nga Berisha, kemi një masivitet pa diskutim, por është një masivitet i, po themi, i votave klasike, i demokratve 30 vjeçare. Ndërkohë që në pjesën gri, të peshkuarit e votave nga ana e formacionit të tetuar nga Berisha, është gjithmonë më i vështirë. Është më lehtë për këta të Ali Bejajt, apo që kanë brapa Bashën apo e tjerë. Unë them që duhet gjetur gjithsesi një kompromis për fitoren. Pa kompromis, shanset për fitoren ngjelen për fat keq shumë të vogla. Zoti Zhe, e nisëm bisedën bashk me financimin rus dhe edhe me një pyetje për këtë dua ta mbyllim si bisedë. Këto parat ruse që janë 300 milion dollar në gjithë botën, pra për të minuar demokracinë, në këtë kuadër përfshihet edhe Shqipëria. Po. A ka një ndikim rus si në vendet perëndimore në parti të caktuar, përfshihet edhe Italia apo rajonin ton? Pra, e ka për kjo një kontekst më të gjerë, si ju duket? Po, një kontekst më të gjerë, mund themi që i akuzuari shumë herë më i madh për këtë ka qenë vetë Donald Trump, presidenti amerikan. Do të thonë, u akuzuan nga demokratët, u akuzuan dhe u krijuan një makineri e tërë analitike denuncimesh ndaj Trump që ishin sajtet e detuar nga Putini, të cilat komandonin dhe ndikonin në rrjetet sociale amerikane për të favorizuar zgjedhjen Donald Trumpit, i cili një si një mik më i madh ndaj Putinit në krahasim me demokratë amerikan. Pra, pa diskutim, 300 milionë ato që duken, nëse Rusia do të kishte mundësi financiare më të mëdha, do të hidhte ato para, por keni kujdes,
Shqipëria është një pikë ujë në oqean. Sot kemi Italinë, e cila është pothuajse ndarë në dy pjesë, nga ata të cilët do donin të mbështesin Ukrainën dhe nga ata të cilët do donin të ndalonin së mbështetur Ukrainën dhe një misi me Putinin për shkak të gazit. E njëjta situatë në Gjermani. Gjermania është shumë e përçarë, sigurisht këtu ka dhe interesa e tyre ekonomike, po ka dhe shumë parat të cilat janë financojnë përçarjen. Por për të folur në vendet e tjera që kanë qenë dikur satelite të ish bashkimit sovjetik apo të Federatës Ruse. E besoj pa diskutim që një potencë e madhe, këto 300 milion, nuk i ka asnjë gjë. Ne patëm rasin që dëgjuam para dy vjetësh që ishte Greqia që për të krijuar një frym pro-greke në Shqipëri, harxhonte 50-60 milion euro në vit, vetëm në Shqipëri. Imagjinoni, to shtetet serioze, me thënë drejtën, investojnë shumë në këtë gjë. Nuk është si puna jonë që ne kemi 10 vjetë që mburemi, që më në fund bëm një abetare të vetme, që mund të mësohet Shqip me të njëjtën abetare dhe Kosovë dhe Shqipëri. Jemi shumë, fakti që jemi shumë braba, nuk do thotë që është vetëm është e dënueshme ajo që bën ata. Dihet që eksportojnë propagandë, imagjinoj për shembull, është e pakrahasueshme, por gjithsesi ti vetëm të shikoni buxhetet që Franca shpenzon për atë që quhet frankofonia botërore, planetare, janë shifra maramëndëse. Pse? Sepse ata janë krenarë për kulturën e tyre dhe kanë dëshirë ta eksportojnë atë. Sigurisht, mbas kulturës vjen dhe vjen tendencat dhe rrymat politike, po kështu është. Faleminderit shumë zoti Xhej për bisedën. Mirë. Ishim drejt për drejt në këtë bisedë në rubrikën Opinion me zotin Artur Xhej, një hapësirë publicitare.